Ky segment u mundësua pjesërisht nga Sunny Shores Travel. Për bileta aerore drejt vendlindjes dhe çdo drejtim tjetër, telefononi Sami Ademin. Miq të pasqyrës shqiptare, mirëdita. Tema e emisionit sotëm është emigrimi në Kanada. A vazhdojnë shqiptarët si dikur në vitet 90 dhe 2000 ta kenë Kanadan vendin e ndërruar? Sa janë mundësitë për të ardhur në këtë vend ku jetojmë sot? Për t'i dhënë përgjigje këtyre pyetjeve, në pjesën e parë do t'ju sjellim një kolazh intervistash me disa studentë të Universitetit të Tiranës. Ata u pyetën nga kolegët tanë nëse duan të emigrojnë pas studimeve dhe nëse po, a është Kanadaja një destinacion i pëlqyer. Kurse në pjesën e dytë do t'ju sjellim mendimin e specialistit, avokatit shqiptaro-kanades Jerzy Ivani, i cili do të shpjegojë rrugët ligjore se si vihet në Kanada. Në fillim 2 minuta publicitet. Ardiani dhe Renata, një zgjedhje ekspertësh për shitjeri shtëpish, pronash tregtare dhe industriale, si dhe investime. Dëshironi të blini, shisni shtëpi dhe apartamente qofshin këto dhe drejt për së drejti nga ndërtuesit, Ardiani dhe Renata janë gjithnjë të gatshëm t'ju shërbejnë. Për çështje ligjore ju duhet gjithnjë një partner i besueshëm dhe që mbron interesat tuaja. Për shitjeri shtëpish dhe biznesesh, emigrim, sponsorizime, prokura, notarizime, çështje divorci, por jo vetëm kaq, është një emër, Brungalo Offices. Are që kalti në Tax Services ju ofron shërbime të taksave personale dhe të biznesit. Me 12 vjet eksperiencë këtu në Toronto, ne ju ofrojmë garancitë duhura për cilësinë e shërbimeve tona. Kanë kaluar gati 25 vjet që kur sistemi pluralist dhe ekonomia e tregut zëvendësuan sistemin totalitar dhe të centralizuar në Shqipëri. Megjithatë, ndryshimet politike dhe shoqërore të atyre viteve, pra të vitit 91-92, nuk u përkthyen detyrimisht në qëndrueshmëri, mirëqenie dhe drejtësi. Sot Shqipëria, pavarësisht se nga cilat ngjyra politike qeveriset, ka rënë prej vitesh në kthetrat e krimit, dhe jo vetëm ekonomia, por siç po dalin fakte të reja, krimi është ulur këmbë kryq në parlament, në qeveri dhe në prokurori. Në Shqipëri gjatë këtij çerek shekulli është rritur një brez i ri pa të ardhme, i cili përmbijetes i duhet të bëjë zgjedhje shumë të vështirë. Ose të punoj thjesht për mbijetesë ekstreme, ose të bashkëpunoj me hallkat e korrupsionit dhe të krimit, ose të largohet nga vendi. Ndiqini përgjigjet e disa studentëve në Tiranë kur pyeten në lidhje me planet e jetës së tyre. Si e shikoni të ardhmen tuaj këtu në Shqipëri? Ardhmja ime varet nga profesioni, nga shkolla që të mbaroj. Në qoftë se do kem një vend pune këtu, normalisht do këtu. Në qoftë se do më jep një mundësi për të shkuar jashtë shtetit, do ta mendoja, por edhe nuk do ta refuzoja. Bie fjala për shembull, mund të shkoni në Kanada, ju të ndon ideja për të vajtur atje? Ideja të ndon të gjithëve për të shkuar në Kanada, por varet se çfarë pune do të kisha këtu. Në qoftë se do më jep një mundësi më e mirë atje, pse jo? Keni mendimin të rrini të qëndroni këtu në Shqipëri apo doni të emigroni bie fjala në Kanada? Shqipëri se nuk më ka dalë ndonjë mundësi për në Kanada. Ndoshta mund të hedh një loto, fati, mund të shkoj si dihet. Po që dëshira ime është të shkoj jashtë, se ka më shumë mundësira. Sigurisht që keni dëgjuar për Kanadan, çfarë dini, diçka më tepër? Kanadaja është një vend shumë i zhvilluar, qoftë për arsim, qoftë për punë, pagat janë më të larta. Nuk rastohet me Shqipërinë. Po që kur të jepet mundësia, pse jo? Sigurisht, studimet duhet i përfundoj këtu në Shqipëri, pastaj nuk i diet. Do shta mund të shkoj edhe jashtë shtetit, vetëm për studime, dërsa mund të kthehem përsëri në Shqipëri. Keni përcaktuar në veten tuaj diku ndonjë shtet, bie fjala në Kanada? Kanada është një mundësi shumë e mirë për ndonjë specializim. Do shta. Pas studimeve, po të mi jepet një mundësi e mirë në Shqipëri, sigurisht, jam në vendin tim, ndihem mirë, këtu në Shqipëri. Po pas taj në qofë se do mi jepet një mundësi për jashtë, normal nuk do të refuzoja. Në Kanada për shumë? Sigurisht, ma dje andra ime është ajo andra amerikane, por edhe ka të andraja. Vini për Kanada? Është një vend goxha i mirë zhvilluar. Si nga ana ekonomike, politikat sociale, ne e njohim nëpërmjet televizionit, literaturave, kështu që Kanadaja është të ato shtetet perfekte. Ju thatë që keni djalin e Gjajajt në Kanada? Po, jeton Kanada në Toronto,
po thuajse për 6 vjetësh, tashmë kam marrë edhe pasaportën kanadeze. Normal, emigracioni dihet. Malli për atëveun, por gjithsesi pagesa, jetesa është shumë e mirë se në Shqipëri. Po ju e njihni Kanadan thjesht nga ajo që ju ka thënë djali Xhexhaj për kushurin juaj apo dini diçka më tepër vetë nga njohuri tuaj? Jo, nuk është se njoh. Sepse djali Xhexhaj ka vajtur thjesht para 6 vjetëve, ndërkohë që Kanadan e njohim që në shkollë të mesme ose më parë që në 8 vjeçare, 9 vjeçare. Gjë që tregon se pak a shumë jemi të interesuar për sa i përket shteteve që janë më të fuqishme për sa i përket anës ekonomike, jetës sociale, politikat sociale që Kanadaja merr janë shumë më të rëndësishme se sa ato që ne në Shqipëri kemi aktualisht. Ju vetë mbasi të mbaroni studimet, e keni ndarë mendjen ku do të shkoni apo do të qëndroni këtu në Shqipëri? Realisht tani për tani nuk është se kam vendosur që të jem 100% e sigurt që të studioj jashtë apo të studioj brenda në Shqipëri. Por në qëfë zotë mi e përshë mundësia të bëja një master ose një doktoratur për degën që vazhdoj, në qëfë zotë ishte mundësia për Kanada, pse jo? Kam gjuar që jep gogja vlerë geografëve. Pasit mbaroni studimet, keni vendosur se ku do t'jete artë me juaj? Për të vendosur akoma jo, por kam plane, kam idera të shumët, apo që nuk është se kam vendosur eksaktësisht se qëfar do të bëj. Mi e fjallën që ofse do të fitonit për të shkuar në Kanada, do të pranonit një ftesë të tjilë? Pse jo? Çfarë dini për Kanadan? Një vend i zhvilluar ekonomikisht dhe me mundësi të mira arsimimi. E ardhmja jonë është relativisht pak e vështirë pasi nuk është e sigurt vendi punës, sidomos për degën tonë të gazetarisë, pasi edhe në botë me ndryshimet e reja që po vinë në media nuk është shumë e sigurt vendi punës, dhe është më pak në Shqipëri. Do të pëlqeni për shembull të emigronit jashtë shtetit, bie fjalën Kanada? Pa tjetër, pasi Kanada e ka dhe vëndet pune, në që se ke plëtson disa kushte, me aq sa kemi të gjuar. Qëfar keni të gjuar për Kanada? Që në që se ke një që vërtetoron në atët anglisht Yale, më duket që në që vëngë mërë testimin e Yale, ti mund punosh dhe tjetosh të Kanada dhe ke një profesion. Faleminderit. Po ju, djali tjetër, do të preferoni të bie fjalët të shkonit mbas studimeve në Kanada? Si e shikoni ju të ardhmen tuaj mbasi të mbaroni studimet? Sigurisht edhe unë do të preferoje që të lëvizje në një vend tjetër për shkak se kushtet janë më të mira për një mbas mbarimeve të të studimit për kushtet më të mira pune. Për shembull në Kanada do të emigronit? Po edhe në Kanada nuk do të ishte keq, po preferencat e mia janë diku tek vendet e Europës. Unë jam viti 5 master gjeografi. Me pak fjalë tani në shkurt, diploma. Kur të mbaroni, si e shikoni të ardhmen tuaj? Po shpresoj në profesionin tim, shpresoj shumë, edhe pse është pak e vështirë. Për Kanadan keni dëgjuar? Kam dëgjuar. Kam edhe një loto për këtë vit me qëra fjala. Dhe qoftë do ndali, do largohem. Ky segment u mundësua nga Old Mill Cafe, gatimet e traditës shqiptare dhe ngrohtësi familjare. Old Mill Cafe, East Mall dhe Rathburn. Drita Halili, stilim bashkëkohor për festa, ditëlindje dhe dasma, po jo vetëm kaq. Lyrje flokësh, highlights, ndreqje gabimesh në lyrje dhe shërbime të personalizuara. 20 vjet përvojë si stiliste. Telefonojini ose dërgojini Dritës një tekst për takim. Të dashur bashkëtetar, pranoj me kënaqësi shitje, blerje dhe lis pronash me komision konkurues. Gjithashtu, bëj falas vlerësimin e shtëpisë të shërbimet e tjera. Me aftësi negociuese, do jem partner serioz deri në fund të procesit. Ju mirpres. Nëse ju nevojitet një avokat me përvojë nga Bay Street në çështje gjyqësore, biznesi, pronash, emigrimi e tjerë, zgjidhni avokatin Gjergjvani. Avokatia është pasioni im prej më së 20 vjetësh. Më lejoni të bëhem partneri juaj në zgjidhjen e çështjeve tuaja ligjore. Për taksa personale dhe korporate, për fajsim të autoritetet e taksave, mbajtje llogarish biznesit, pagesat e punëtorve dhe konsultime, telefononi Edvinin. Kompania Ace Accounting, shërbime cilësore profesionale dhe çmime të arsyeshme. Zyra është në një kryqëzim shumë të voliçëm. Legjislacioni kanadez mbi imigrimin është jo vetëm shumë planësh, por edhe dinamik, me ndryshime pra të herpashershme. Shpeshherë ai përshtatet nevojave elektorale ose ideologjisë së partisë në pushtet, por gjithsesi e ka një synim: të plotësoj nevojat e tregut të punës së Kanadas, se si paraqitet gjendja sot, me ligjin dhe rregullore në fuqi, dhe sa mund të përfitojnë shqiptarët kudo ku jetojnë ata në përbot, pa pësuar zhgënjime ose mashtrime,
Për këtë kemi ftuar një avokat që e njeh këtë fushë të ligjit. Gjergj, mirë se erdhët në minutat e pasqyrës shqiptare. Mirë se u gjeta, Ilir. Ju e patë edhe vetë studentët shqiptarë në kolazhin që kishin përgatitur, u shprehen pak a shumë të gjithë të gatshëm për ta përfshirë Kanadan në planet e të ardhmes së tyre, pra si një vend të mundshëm për të emigruar. Ju para disa kohësh ishit në Tiranë, besoj se e testuat publikun. Që mendim keni, do më thanë, si është gjendja atje, a janë shqiptarët përsëri të gatshëm si në vitet 90 që të emigrojnë në masë? Është e vërtetë që isha në Shqipëri, nuk mund të bëj krahasimin me vitet 90 për arsye se atëherë ka qenë domosdoshmë diçka krejtësisht e ndryshme, por që me sa vurare unë është një situatë e jashtëzakonshme për kohën në cilën e kalojmë tani, i thonë gati 25 vjet pas hapjes drejt perëndimit dhe kërkesa është vazhdimisht në rritje. Dhe kjo nuk vjen vetëm nga shtetasi që banojnë në Shqipëri, por ka dhe shtetas shqiptar që banojnë në dy vende fqinje, kryesisht në Greqi dhe në Itali, që për shkak të gjendjes ekonomike të vështirë të ndodhura në këto dy vende, kanë pasur kërkesë për të ardhur dhe të emigruar në Kanada. Le të japim një përgjigje interesit të këtyre njerëzve që na ndjekin sot. Si mund të bëhen ata banorët e përhershëm të Kanadas, ose si quhet në anglisht permanent residents of Canada? Rruga më tradicionale, më mirë, më masive, është ajo e skilled workers, që ka tre strime kryesore, njëri që është federal skilled workers, i tyti quhet skilled trades, dhe i treti quhet Canadian experience class. Kjo është një kategori të tjera family sponsorship, një kategori tjetër është refugees, provincial nominee programs, është shumë e pëlqyer për arsye se edhe popullore, për arsye se çdo provincë e Kanadas ka programin e vet provincial, mbi bazën e të cilave këto provinca plotësojnë kërkesat e tyre për banorët e përhershëm. Ju përmendët kategorinë e njerëzve të kualifikuar, domethënë skilled workers. Si janë procedurat për këtë kategori dhe sa zgjasin ato? Tani procedurat kanë ndryshuar. Procedura e re ka filluar në 1 janar të vitit 2015. Më përpara, procedura ka qenë që çdo kush kishte të thuash fatin e vet në dorë, për arsye se ishin disa kritere të publikuara, secili mbi bazë pikësh, secili bënte një vlerësim paraprak dhe nëse shikonte që arrinte nivelin minimal të pikëve, atëherë detyrimisht i binte që të kualifikohej dhe bëja aplikimin në bazë të nuk e ditë nga arkesës që ka pas Ministria e Migracionit, ishte edhe kohës gjatëja brenda cilës bëj përfundimi aplikimi, mund shkonte një vit, mund shkonte një vit e gjysmë, mund shkonte dy vjet. Ndërsa tani kjo gjë nuk ndodh më, për arsye se kalon në dy faza. Faza e parë është ajo e krijimit të profilit ose të shprehjes së interesit për të emigruar. Kjo fazë nuk kushtëzohet me pagimin e ndonjë shumë ndaj qeverisë kanadeze ose shtetit kanadez. Profili krijohet online edhe mbasi bëhet krijimi i profilit, kuptohet që dhe për këtë, për të arritur që të krijosh profilin, duhet të plotësosh minimum caktuar kriteresh, jo të gjithë mund të plotësojnë këto, por që në momentin paraprak, para se krijosh profilin, sistemi vetë të jep mundësin që të marrësh vesh nëse ke kualifikohesh apo nuk kualifikohesh. Dhe në qoftë se kualifikohesh, atëherë plotëson profilin dhe ke hyrë në sistem, të jepet një numër dhe mbas kësaj, të gjithë aplikantët që kanë hyrë në këtë pool të parapërzgjedhurish nga qeveria kanadeze, atëherë bëhet vlerësimi tyre me njëri tjetrin. Kështu që ai që ka më tepër pik, i bëhet një ftesë për të emigruar në Kanada. Dhe nga momenti që bëhet ftesa, ky person ka të drejtë që brenda 60 ditëve të plotësojë të gjithë dokumentacionin që kërkohet. Mbasi plotëson dokumentacionin, atëherë pret që të bëhet miratimi i aplikimit për të ardhur në Kanada. Për arsye se sistemi është i ri, i pa testuar akoma, në datën 1 ka filluar, 1 janar të vitit 2015, nuk mund të flasë me saksi se sa shkon procedura e aplikimit, nuk ma merë mendje të shkojë më tepër se sa një vit, duhet jetë diku ke një vit. Po për bashkimet familjare, që mund të thoni? Aktualisht, do të ishte një argjim kohë, do më thënë të sqaronim procedurat në lidhjet me sponsorizimet e prindërve dhe të gjyshve për arsye se kuota u plotësua. Në datën 1 janar u hap aplikimi dhe plotësua kuota për 5000 aplikantë. Nga gjithë bota. Kështu që i bie tani të presim deri vitin tjetër kur të hapet përsëri aplikimi. Megjithatë, për këtë lloj kategorie, rruga më mirë merret është superviza. Superviza është 10 vjeçare, në ndryshim nga viza tjetër
që ajo mund të jetë që është 10 vjeçare, po krahasojmë supervizën 10 vjeçare me një vizë normale 10 vjeçare, që janë me multiple entries. Superviza ka të drejtë që brenda një hyrje të rish 2 vjet, ndërkohë që me vizën 10 vjeçare mund të rije vetëm 6 muaj dhe duhet kthehesh përsëri mbrapsht. Gjergji, me sa di Kanadaja pranon edhe punëtorë të përkohshëm me viza pune. Kush mund të aplikojë për vizë pune? Normalisht për viza pune i bie, domethënë që punëdhënësi të ketë paraqitur një kërkesë që quhet Labor Market Opinion pranë Ministrisë së Punës Kanadas, po e them Ministria e Punës, dhe mbi bazën e asaj bëhet, në qofë se ajo leje miratohet, atëherë merret temporary worker të punoj për atë punë për të cilën është bërë aprovimi. Kështu që fjala vjen në qofë se është një shtetas shqiptar me banim në Itali dhe ka marrë dokumentat italiane, atëherë i bi, domethënë që s'ka nevojë për vizë kanadeze, të vi, domethënë normalisht ta gjej atë, ta marrë atë vizë pune nëpërmjet ti punëdhënësi. Ta eksploroj vetë, domethënë Kanadan të gjej një punëdhënës. Një punëdhënës që ta bëj këtë lloj kërkese, Labor Market Opinion, dhe të marr aprovimin nga Ministria e Punës për temporary work. Po dikush që nuk ka mundësi të vi më përpara në Kanada, është dikush domethënë në Shqipëri që nuk ka asnjë lloj kontakti. Kjo do të bëhet përsëri nëpërmjet ka si ta shoqëruar dorëve job banks ose me networking, me njerëz të afërm që kanë në Kanada ose me miq që kanë në Kanada, ata të interesojnë për këto lloj vende punësh dhe mbasi të marrin vesh se ku janë, të njoftojnë personin interesuar që ai të bëj aplikimin. Gjegji, sot numri shqiptarëve nëpër botë ka kapur shifrat e disa milionëve. Një pjesë e tyre, si thua, janë rehatuar, të tjerë, për shembull si ata që përmendët ju në Itali dhe Greqi, kërkojnë rrugë të reja emigrimi, ndonjëherë edhe me dëshpërim, duke rënë viktimë e mashtruesve. Si mund të ruhen këta njerëz nga ato që quhen pseudo agjenci vizash që premtojnë punësim apo viza kanadeze? Në lidhje me Shqipërinë, përsëri duhet të ketë një situatë, një interesim më të madh nga qeveria shqiptare për të mbrojtur shtetasin e vet nga këta pseudo specialistë ose persona që merren me çështën e emigrimit. Nuk mund të flas për Greqinë dhe Italinë, se çfarë mund të bëjnë qeveritë atyre vendeve, por paktën për Shqipërinë se i ka mundësitë. Kanadaja ka shumë të thjeshtë, ka shumë e ka të rregulluar të lloj procesi. Në lidhje me procesin e emigracionit, personat që mund të ndihmojnë janë avokatët, që këta janë të licencuar, janë paralegal, që këta janë të licencuar. Ka këshilltarë emigracionit që kanë entin e tyre përkatës, i cili u jep licencë për kasa. Licencën për të bërë këtë lloj pune. Dhe këto janë lehtësisht të verifikueshme për arsye se mund të jepen, domethënë, website-et, të futesh emrin e personit që pretendon që mund të ndihmojë, edhe gjendet fare kollaj nëse ai person është i licencuar apo jo. Ju si avokat, përveç këshillimit, çfarë merrni përsipër tjetër? Domethënë, ofroni garanci kur merrni një klient? Garanci nuk ka. Por normalisht, domethënë, si që thashë në fillim, sistemi është i tillë që është ndërtuar që në përgjithësi njerëzit të, në qoftë se vinë gjuhën, të hynë të lexojnë dhe të krijojnë një ide, domethënë, që kualifikohen apo jo. Kështu që si avokate, para gjë që bëjmë dhe që është thelbësore, është kryesore, është që ti thuash aplikantit që e kalon pragun apo nuk e kalon pragun. Domethënë, transparenca e shanseve është kryesorja. Dhe më tej masaj ta, si të thuash, ta guidesh, ta drejtosh aplikantin në çdo fazë të procesit të aplikimit. Ku dallon një avokat serioz nga një avokat i cili mund t'i paraqisë probleme klientit vet? Po një tregus për shkakun mund të ishte çmimi shumë i lartë. Çmimet e larta tregojnë që nuk e njeh tregun, se në fund fundit kjo është një praktikë që si çdo lloj praktike ligjore, si çdo lloj shërbimi që kryhet, tregu është i përcaktuar dhe ka një shkallë, një range, që thonë që një mesatare që nuk mund të dalë. Kështu që çmimet zakonisht larta janë tregus, domethënë që nuk është e tregut ose premtimet që jepen, siç e thash pak më përpara, nuk ka asnjë lloj garancie. Avokati nuk të jep garanci nëse të miratohet viza apo të miratohet ose aplikimi, më fal, për të bërë një banor i përjashtëm i Kanadas. Kështu që nuk ka asnjë, nuk shikoj asnjë lloj baze, qoftë ligjore, qoftë racionale, që dikush t'i ofroj dikujt tjetër një garanci 100% për të emigruar në Kanada. Të shëroni që toni diçka tjetër, Gjegji? E vetëma gjë që doja të thoja e lirë është ju falenderoj njërë për ftesën që më bëtë, është kënaqësi gjithmonë që të bisedoj me ju, edhe tjetra ju përgëzoj për punën e mirë që vazhdoni të bëni. Unë kam gati 12 vjetë tu, nuk kam punuar kryesisht me komunitetin shqiptar, por
kam pasur vazhdimisht lidhje dhe e thash që kam 12 vjet për arsye se mbaj mend që 12 vjet dhe mbase ju keni më shumë kohë këtu që vazhdoni të bëni një punë të mirë për të evidentuar problemet që ne si komunitet kemi, për të gjetur zgjidhjet për to dhe për të ndihmuar njëri tjetrin në këto kushte në të cilat ndodhemi, që shumë si brez i parë migrantësh, që është gjithmonë e vështirë. Shumë faleminderit dhe uroj sukses edhe juve. Faleminderit dhe ju. Ky segment u mundësua pjesërisht nga kompania shqiptaro-kanadeze BND Financing. Për kredi personale, pronash apo biznesesh, BND Financing ka gjithmonë një zgjidhje për ju. Më 29 mars, ditën e diel, ora 12 e mesditës, në Elbasan Arena, kombëtarja jonë në futboll zhvillon ndeshjen e saj të katërt në grup në kuadrin e eliminatorëve për Kampionatin Europian France 2016. Ndeshja është vendimtare për ecurinë më tejshme të kuqezinjve drejt kualifikimit për një turne ndërkombëtar. Me këtë rast, jeni tëftuar në O'Grady's Tap and Grill ta ndihni ndeshjen drejt për së drejti nga ekranet e këtij lokali me pronash shqiptar. Shqipëri-Armeni, të dielën më 29 mars pra, ora 12 e mesditës në O'Grady's Tap and Grill. Five Star Motors është një pikë shitje makinash të markave të shumë lojshme në adresën 1879 A Dundas Street West në Toronto. Pronari shqiptar Adnan Aliti kryon mundësi që të blini edhe me kredi, si për shembull me lizë ose financim, pavarësisht nga historia e kreditit. Gjithashtu po në këtë adres, ndodhet edhe një servis i pajisur me teknologjinë më të fundit. Këtu kryhen diagnosifikime dhe riparime të makinave të ndryshme, veçanërisht prodhimeve gjermane dhe të motorve diesel. Five Star Motors mirëpret klientët shqiptar. Një bar-restorant me pronar shqiptar në zemër të Torontos për të gjithë dhe për çdo rast. Ky është O'Grady's Tap and Grill në adresën 171 College Street, mu përballë hyrjes kryesore të Universitetit të Torontos. Ushqim dhe birë e lirë, vend ideal për të kaluar kohën me shoqërinë ose dhe thjesht për të ndjekur ndeshjet sportive. O'Grady's njihet tashmë edhe si lokali i ndeshjeve të kombëtares shqiptare në futboll. Tu pranohen edhe prenotime festash private ose edhe organizime të llojeve nga më të ndryshmet. O'Grady's Tap and Grill, një derë çelur për shqiptarët në Toronto. Të dashur miq të pasqyrës shqiptare, ju ftoj të na ndiqni edhe online në të gjitha adresat tona. Gjithashtu ju ftoj të reklamoni biznesin tuaj gjatë minutave tona. Së shpejti do të kemi spote të lira, të cilat mundi përdorni për t'ju qasur një komuniteti siç është ky yni, gjithnjë në zmadhim dhe me një mirëqenie në rritje. Mirupafshim. Ky episod u mundësua pjesërisht nga Mashu Mashu, kuzhinë mesdhetare dhe shërbimi për zemrët nga staf shqiptar, vend ideal për prenotime individuale ose në grup, si dhe për take out.